Ditët në vijim Izraelit do të diskutojë propozimet e armbushimit për Libanin. Kështu ka deklaruar kryeministri Izraelit Benjamin Netanyahu, ndërsa Washingtoni paralajmëroi se përshkallëzimi i mëtejshëm do ta vështirëson taksimin e civilëve nga të dyja palët. Sipas tij, ofensiva do të vazhdojë, pavarësisht presionit ndërkombëtar për armbushim. Ndërkaq, grupi militant Hezbollah hodhi një breshëri raketash drejt qyteteve Haifa dhe Krajot. Ushtria izraelite njoftoi se disa raketa u shkatërruan në ajër, ndërsa disa të tjera ranë në zona të hapura pranë qytetit, por pa shkaktuar dëme. Sikundër përgjigje, ushtria izraelite kreu 10 rasut me kundër objektivave të Hezbollahut në Libanin jugor. Ndërkaq, tanke të shumta izraelite u zhvendosën në veri të vendit përpara çdo operacioni të mundshëm toksor ndër kufitar në Liban. Zyrtarët libanezë kanë për të ditur se mbi 700 njerëz janë vrarë në sulmet izraelite që nga e hëna.